4 shtektarët e Gjilanit tash etutje do të jenë më të shkurtër dhe më të lehtë në rrugën e tyre drejt perëndimit. Këtë ditë 2 vjet më parë, 4 gjilanasit Nazim Ajdini, Jahim Mustafa, Xhevdet Shabani dhe Liridon Basha ishin në ditën e 5 të rrugës së tyre më këmbë drejt Brukselit. 2 vjet më vonë, antarët e grupit Shtegtarët e Lirë, që bën 2557 kilometra për 78 ditë, njëri prej tyre, Jahim Mustafa, thot për Kallxo.com se dita e sotme është e rëndësishme për kosovarët. Ne besojmë shumë se mesazhi jon është për çu drejt, qysh prej paranisjes. Bashkimi Evropian ka marrë mesazhin ton se ne do të nisemi atje. Dhe gjithë Evropa ka qenë në dioni se ne po rrugtojmë një rrugë me të drejtë tonën, e cili populli i Kosovës e meriton lëvizjen e lirë si gjithë popujt e tjerë që janë të lirë, po edhe Kosova të jetë e lirë. Tani kur Kosova e ka marrë rekomandimin për liberalizimin e vizave, Jahim Mustafa shprehet se do t'ia mësuj sërish Evropës. Po patjetër se ne do ta vizitojmë edhe Evropën, edhe gjithë ato vende ku ishim, do t'i përjetojmë edhe një herë, do t'i vizitojmë edhe ato vende ka kemi rrugtuar. Udhëtimi i shtektarëve të lirë ishte mbështetur nga Komuna e Gjilanit, Ministria e Diasporës dhe ajo e Kulturës, si dhe nga pjesëtarët e diasporës kosovare në vendet perëndimore.